Përziqeve që i kemi na si umet është imitimi i popujve tjerë. Për cili thamë edhe kjo ka të bënë me ignorancën. Pse? Se kur ti nuk i din vlerat e fesë tënde, atë të kapë kompleksi i inferioritetit. Mendon se ti nuk ki atë që e kanë ata. Edhe shka thue, edhe kjo botë ma betë na për oda. Ja, be, këta arabë prapa mbetur. Qere këtë atë përëndimit, aha, qëfar rrugë të mira. Shtetit tyve zhvillume. Shkenca e zhvillume. Industria e zhvillume. Jeta ekonomike në regull. Jeta sociale në regull. Andaj edhe këshumica e botës tre që quhet lindjes mesme mundohen me emigrue edhe me jetu në perëndim. Edhe nga kjo, no, kur ai ta imponon këtë kompleks të inferioritetit, edhe kur e humb ti krenarin me fejnë tënde, atër fillon me imitu ata. Mirë po, e dini ko është funi i asat i zhvillimit. Funi është me jetu njeri me qenin e vetë. Funi është me argjue miliarda në ushimin e qenve dhe macave. Duke pas një numër të madhë, jo të muslimanve, edhe të jo muslimanve në Afrikë që vujnë edhe kanë nevojë për ushimet esenciale. Andaj ndoshta ai ka zhvillim material, ama ka dekadencë të madhe shpirtnore. Edhe të gjithë ata po e thëjnë, nevoja e tyve për të ushqy shpirtin është shumë më e madhe se sa nevoja për të ushqy bakë. Edhe paraqitja e pedofilisë, si fenomen, edhe zoofilisë, do të janë të gjithë na i shohim në përlajme të vazhdueshme të pranishme në jetën e përditshme të tyre. Pse? Për shkak të kësaj, se ata kanë zhvillim ekonomik, industrial, shkencor, mirë po kanë dekadencë të madhe shpirtënore, morale. Edhe atë shumë ata janë larguar prej mësimeve të Zotit, ndoshta edhe me fajin e fesë që është e pranishme të ata, sa që kishët e tyre janë zbrasta, bile shiten edhe një pjesë e madhe tyre shëndrohen në xhamia. Ose bën diskoteka e bare e depot të ndryshme. Dhe e ka hu balansin. Pse kjo? Për shkak se ata ka njëtu një mesjet ku kisha u ka bo padrëci. Si kalon me mendu, si kalon me shkollu, si kalon me lezu. Ju e dini, dhe më thonë, situatën e Spanjës edhe inkvizicionet. Edhe keni me lezu dhe më thonë diktaturën që e lezoni për mesjetën. Kur i kanë djekë shkenstarët. Ata, të këna, e shqarën se kanë djekë vetëm shkenstarë krishtera po hebrej. A realisht, shumica dërmuese e shkenstarët që janë, i kanë vranë në Spanjë, pas në kohën i kvizitore ka qenë shkenstarë musliman. Se Spanja ka lërzue, 900 vjetë në dominimin islam, ka lërzue shkollimin dhe shkenca. Kur në pjesët jetë dhe Evropës ka qenë alu me shkollimi, atje ka lërzue. Edhe i kanë dërgu fëmijët e vetë, mbretnit. I kanë qenë fëmijët e vetë me u shkollu në Spanjë, në universitetet muslimanve. E shteti islam në Spanjë ka dhonë stipendion edhe i ka shkollu e, dhe më dhonë, në logaritë e bugjetit të shtetit islam. Sikur se të ndohë sot me neve që shkejmë në Evropë, studiojmë me bursa shtetënore të shteteve evropiane. Dhe që thënë djetarët musliman, kure shërën ke situatë të kohës mes jetës, thënë mësë me pas qenë, kontakti i jo muslimanve në Evropë me muslimanët e Spanjës, ata s'kishin me ditë çka është shkenca edhe zhvillimi shkencor. Kontaktet e tyre me muslimanët filluan ata me ulum të shkencën. Kisha vandalonte, këta dëshin ku shkollu edhe u klyni për plasje. Edhe erdhë, dominonte vetëm aspekti shpirtënor, tash filloi me dominu vetëm aspekti shkencor material, edhe prej një skajit shku në skajin tjetër, edhe lindën teoritë ateiste, si kurse darwinizmi, egzistencializmi, edhe sot dominën ato si mendime dominante në Evropë. Kjo është si, kur ka fillu e zhvillimi i shkencës. Edhe sot, për shembull, ti, nëse ki munges të zhvillimi shkencor, që është e vërtet, se bota islame nuk ka në zhvillim të madhë shkencor sot, mirë po ata ka një nivel të lartë të zhvillimi shpirtnor. Të mirëqenjes shpirtnore,
s'kanë me qenje ekonomike, sociale, si që ka përëndimi, ama kanë nivel të lartë të mirëqenjes shpirtnore. Pra atë shkak përqinjet e vetëvrasjeve, që janë në Evropën e, do të e zhvillu me shkencarisht edhe industrarisht, më nuk i ka asë kënë botë. Si ki asë kënë botë. Në botën islam me të gjitha luftat, padrecit, zulumet, pushtetet diktatoriale për sëri, shpresa o shumë e madhe e ndryshimit edhe e përparimit. Po jo të matja, dhe të na këtu, në Balkan, kur bëjnë statistikat e shpresit për shumë shtetë jo në këtu në, kemi ngecjet të mëdhaja në zhvillimet politike dhe integrimet. Kur bëhet statistikë se kush ka imit edhe shpres, dalin muslimanët njerës optimista dhe me shpres. Edhe pse neve në bëhet ma shumë zullum, edhe politik, edhe ekonomik, edhe social, për sëri neve në mbetet shpresa ma e madhe se sa ta ata tjerët, edhe pse ata dominin shtetin, edhe ata marë njësën ma të madhe për shtetit. Për sëri ata janë pesimist. E qka e prodhon optimizmin të na, e qka e prodhon pesimizmin të ata, është besimin në Allah. Është feja. Andaj, pse ti me imitu tjerët? Pse mu mundu shkandohet, për shembull? A kemi, a merri një ajon për përëndimit kulturën e punës? Me shku në Evropë, gjë qytet, në ora 5 mëngjes, vlojnë komunikacioni autobanet prej veturave të shku njëzit në punë. Dilë në ora 5 edhe 6 shkupë, edhe në të tovë, s'lëviz asë gjohë. Henes 7 edhe 8, lëviz diçka, edhe përfundon më njëherë, për në gjysën more. Pse se marrë në kulturën e punës atyre? Pse marrë në kulturën e durimit në studim? Që shumërënësia dhe kjo, është e marrën për muslimanve se të regojnë djetarët, shkenstarët musliman se Evropa nuk do të kishte kë zhvillim të madh shkencor nëse nuk përfitonte prej muslimanëve metodën eksperimentuese. Se të parë ishin muslimanët ata që e prodhuan metodën e eksperimentit. Me provuan një herë, dy herë, tre herë derisa ata gjenë mënyrën më të saktë për me prodhuar diçka. Këtë eksperiment e morën prej muslimanëve dhe tash normalisht ata e përpunuan edhe e zhvilluan edhe sot janë ku janë ata. Na qka marim për tymve? Jetën e natës. Veshmathjen lakuriqe. Edhe atë bile i këte i kalojmë ata në këtë dretim. Qka ka ndohë? Për shemull, ju e ditë edhini emisionet që janë bota është hit të kërinia. Idol, të jesh idol, ose të jesh yll, ose të nasi i qujnë, në më dhonë. Qish X-faktor? X-faktor, në mundë. Ja, ema të ndryshëm. Të Macedon ishte të bësh idol, të Shqiptar të X-faktor, të Arab ka të bësh yll. Produkt i kujtë është kjo? Në qëfar lëmi ata bëhë ndalun? Në aktrim, në valzim, dhe në këndim. Qëfar zhvillimi për një shtetë është të mëllon valzimi, këndimi dhe aktrimi? Ato janë pjesë e fundit që i duhet zhvillimit një shtetit. Arti. Pjesët e para janë, dhe më dhonë, si pas neve është besimi, shkenca, pastaj vjen arti. Ama, këta promovejnë vetëm këtë elemente, edhe tash vërthule në rinia, djemët edhe vajzat tona, edhe është, janë për emisionet e matë shikume. Edhe doli pastaj për linjën e mesme, doli se të bësh yll, është produkt hebre, doli publikisht, me qëllim që të angazhon rinin, vezi të angazhon me besim edhe shkenc, të angazhon me gjera që dëfrehet me to, edhe mos i bëtë dobi as pak shtetit dhe vendit vetë. Andaj imitimi është i rrezikshëm, ta ndryshon diskursin, je nisi me shkue me të mirët, duke nejt me të kshet fillon ma kada kadal ma nu kata edhe bo është si ata. Andaj jo rastish për nga meri sallallahu aleyhi sëmë ka thonë, me në të shembe e bikohumin, fa u e minon. Kush i gjanë një popullit, është prej tyre. Dhe gjitha aspektet, në botë kuptim, fillimisht, në sjellje, në adhurime, po madje edhe në veshmbathje. Edhe sot në të gjithë jemi të motë sulmum me motë, kush për neve i shpëton ndikimit modës.
edhe nuk e përcjell do thot stilet e reja të modës që prodhohen nga do thot kuzhina të modës që nuk kanë parasysh nderin edhe moralin, por kanë parasysh lakurisinë edhe zhveshjen edhe djemve edhe domthon vajzave. Për shembull tek moda parim kryesor është sa më shumë zhveshet trupi i femrës. Edhe veshët pashtaj për shembull maksimalisht trupi i mashkullit. Edhe pse e kundërta është e saktë, se provokimi që bëhet me trupin e femrës është shumë më i madh se provokimi që bëhet me trupin e mashkullit. Mirë, po kjo është se prapavia ideologjike është kjo. Na jemi kriju për të ngrënë, për të pijë dhe për të dëfry. Andë gjëse që na ndihmon këtë drejtim e bëjmë. Te muslimani nuk është kështu. Qëllimi i krijimit i është adhurimi Allahut. Dhe pastaj është zhvillimi i jetës në tokë. Kjo është qëllimi i dytë. Mas adhurimit Allahut është i dyti ta zhvillojmë jetën në tokë për këtë njerëzit, jo vetëm për besimtarët. Andaj bota ja ka pa hajrin dhe ka me ja pa hajrin umetit islam. Edhe sot bota vun sepse umeti islam nuk është lider udhëheqës në botë. Edhe këto smundje dhe këto lëkurë negative kanë ardhur sepse sot umeti islam nuk udhëheq botën. Edhe në kësi situata atë imponohet në përmes medjave vazhdimisht në dhe të kultura e kompleksit dhe inferioritetit edhe fillon të tash me minusa ata janë matë mirë, matë përparum, matë sakt, matë shëndosh e ti je në më thonë mrapa. E tash normalisht zakonisht ndodhë që ai që është poshtë me imituat që është nartë. Edhe me indje ka apat të tyve mirë, po nuk u ka dalë sakt edhe e shëndosh kjo, as kujtë as neve s'ka me në dalë. Edhe kemi vërejt nga familje të në që ka shku në perendim, si emigrant ekonomik, fillimisht ata kanë shkue për qëllime ekonomike. Dhe pastaj me kalimin e kohës, ka fillu të integrohet në shoqërinë që ka shku. Pjesë e jetës. Mi për dalë nga dalë, ka fillu fëmija të delë nga kontrola. Edhe pas një kohë gjatë, sepse ai fillim nuk intervenoj, ta u shenë me krenari djallin e vetë. Në tjetë krenar për sojnë e ti, për ardhin e ti, kulturën e ti, fejnë e ti. Nuk e u shenë me këto ushime. Nuk e jepë këto dhe dhëtë vakcina. Edhe a i shkoj duke u tret, duke u tret, duke u tret, kur tash duke të krejtësisht tjetër, tjetër kultur, tjetër mentalitet, tjetër veprim, tash kjo prindi po reagon, mirë po reagimi ti është vonë, nuk ka efekt vonë, nuk ka ndikim. Andë imitimi është rrezik i madh, se tjetër son, nuk lënë me konë qaj që i e mo. Bo është dikush tjetër, edhe mbetë shka është ma interesant, në gjysëm. Asë si e konë, asë si janë ata. Se dhe ata nuk kanë qefë të bo shkecish si ata. Se din, se kur doherë ka mundësi ai gjeni, ai kodi genetik i jotit që është mbjellë besimin te, me u reaktivizu për sëri e me të këmë rapa. Adajs nuk ka qefë në ti, këtë më bësi ai, të manë mes e bo është një monstrum, asë ajo që ke qenë si duhet, asë ajo që ke dashë të bosh, metësh në mes, edhe normalisht pas e bosh hamal i tjerëve edhe punon për të shërbyja ta, e normalisht e devjen rrugën dhe mo pengosh në thimin të ndërët Allahut subhanahu wa ta'ala.